Deputetët e Kuvendit të Kosovës u pritën me luljen nga pensionistët para hyrjes në seancën e partë të sesionit vjeshtor. Por deri sa i adhuruan luljet, ata patën edhe disa kërkesa për ta. Pensionistët kërkuan që të hiqet kushtëzimi për të lajmëruar çdo 6 muaj se janë gjallë dhe që të subvencionohen me nga 100 euro çdo muaj deri në rritjen e pensioneve. Ata thanë se të njëjtat kërkesa ja kanë dërguar edhe Ministri të Financave, Hekuran Murati, por që i njëjti nuk u ka kthyer përgjigje. Kërkesa e parë është që të hiqet obligimi të lajmërohemi çdo 6 muaj që jemi gjallë, dhe kërkesa e dytë është që të subvencionohemi me nga 100 euro, deri në miratimin e ligjit. Tash po lypim, do të rriten zia bre mo, që 65 euro e kom pos kur jom hin penzi. Kur tash mu ka mu 195 euro. Që 2 vjet mu ka bu 195 euro, mu tranu smuj. Iniciatori këtij aksioni Gjevdet Pozhari ka thënë se ashtu si kujdesen për prindërit e tyre, presidenti Osmani e kryeministri Kurti duhet të kujdesen edhe për prindërit e të tjerëve. Deri tash kemi pasur kontakte të vazhdueshme, nga që sapo është nisur kampanja Dinjitet për deputetët, ka pasur nga partitë ndryshme që kanë kuptuar drejt mesazhin se këtu s'ka të bëj për ndarje partijake, politike apo grupe të caktuara. Të gjithë kemi prindër, të gjithë kemi gjyshër, dhe kryeministri, dhe presidenti, dhe liderët opozitar kanë në shtëpi prindër, t'i kanë me jetë të gjatë, të cilë kanë nevojë për dinjitet. Ndërkaq, ky aksion simbolik i cili u organizua në kuadër të kampanjës Dinjitet për pensionistët, mori mbështetjen edhe të deputetëve, kryesisht atyre opozitar. Të eliminohet obligimi që pensionistët të lajmërohen çdo 6 muaj për të dëshmuar se janë gjallë, që pajtohem se nana ime me gjitha probleme shëndetësore e ka gati të pamundur. Po, pra, dhe e dyta që qeveria të ndaj subvencione pensionistëve çdo muaj deri në rritjen e pensioneve, dhe këtu pajtohem. Kampanja Dinjitet për pensionistët u paralajmërua se do të vazhdojë edhe në rrjetet sociale, derisa pensionistët thanë se do të organizojnë edhe aksione të tjera.